Kryeministri grek Alexis Tsipras ka zhvilluar një takim me kancelaren gjermane Angela Merkel në Bruksel, gjatë samitit informal të krerëve të vendeve të Bashkimit Evropian. Burime qeveritare greke informojnë se takimi u zhvillua për çështjen e emrit të Maqedonisë dhe për të diskutuar konkluzionet e takimit Merkel-Zaev pak ditë më parë në Berlin. Gjithashtu, kryeministri Tsipras do të zhvillojë takime me përfaqësuesen e lartë të Bashkimit Evropian Federica Mogherini dhe presidentin e Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker, ku do të diskutohen marrëdhëniet e Greqisë me Shqipërinë dhe perspektiva e saj europiane. Në fokus të takimeve do të jenë edhe çështjet e hapura të Greqisë me fqinjet.